Biblioteka e qytetit të Tetovës radhitet si biblioteka e dytë në mbar Maqedoninë pas bibliotekës së Kirilit dhe Metodit në Shkup për nga numri i lexuesve dhe titujve të librave që i posedon. Ajo është e pajisur me mbi 150.000 tituj dhe me afër 6.000 lexues të rregullt, duke përfshirë këtu këndin e fëmijëve dhe atë të të rriturve. Nga biblioteka e Tetovës thonë se viteve të fundit lexuesit e këtij qyteti janë më në trend me titujt e ri. Ata i ndjekin titujt, po ashtu edhe librat bestsellers. Në këtë mënyrë ata mundohen të jenë lexues modern. Kod fundit e kemi një numër konstant të lexuesve, domethënë shkon prej 4000 deri në 5000 lexues. Krahasim me vitet e tjera, tash lexuesit janë më shumë në trend me librin. Edhe çdo herë ka kërkesa për tituj të ri. Për titujt më të kërkuar, kohëve të fundit foli edhe shitësi i librarisë universitare Albas në Tetovë. Ai tha se kërkesat për lexim të librave nuk mungojnë, duke u nisur nga fëmijët e deri tek të moshuarit. Ndër titujt më të kërkuar dhe më të shitur kohëve të fundit, ai përmendi librin Ahmet Zogu nga gazetari Blendi Fevziu, Pax Albania nga Mustafa Nano dhe Mëngjeset në kafenen Rostant nga i madhi Ismail Kadare. Për momentin, më thënë, libra ndër më të shitur janë këtu libri Ahmet Zogut i shkrimtarit, gjithësisht e gazetarë të njohur nga Shqipëria, Blendi Fevziut. Pastaj kemi librin Mustafa Nano, Pax Albanica, nga Ismail Kadare, shkrimtari jonë i njohur, kemi Mëngjesin e kafe Rostant edhe ca libra të tjerë. Profesori universitar Arlind Farizi, lexuesit i ndan në lexues të portaleve dhe lexues të librave, ndërkaq ai thekson se lexuesit e librave, ku domosdoshmërisht bëjnë pjesë studentët, përveç literaturës së obligueshme në kuadër të studimeve, ata duhet të lexojnë edhe tekste jashtë atyre. Ai thot se në katedrën ku ai ligjeron, një student i letërsisë patjetër duhet të ketë të lexuar të paktën letërsinë botërore. Mund të ndaje lexuesit e portaleve nga lexuesit e të cilët në këtë grup sigurisht do hinin edhe studentët. Lexuesit e portaleve zakonisht lexojnë që të informohen. Lexuesi, rastin konkret studenti, duhet përveç literaturës shkencore, cilën e ka për obligim, jo për të marrë një notë thjesht për të pasuruar dijet e tij, duhet lexojë edhe literaturë të obligueshme që për mendimin tim bën pjesë një numër i madh i teksteve, rastin konkret tekstet e letërsisë, të cilat vetë fakti që një student ka vendosë studioj në drejtimin ku realisht jap edhe ushtrimet, kam përshtypjen se ai do të lexojë letërsi botërore, do të lexojë klasikët, do të lexojë edhe literaturën shkencore nga lëmi i gjuhës. Vetdia qytetare e Tetovës në lidhje me leximin e librit dhe kërkimin e titujve të ri rezulton se është e kënaqshme. Kjo gjë është shumë e rëndësishme për një vend në tranzicion të kuptoj esencën e të qenurit me kohën.